Bashkia e Cerikut kërkon të marrë rreth 5 hektar tokë të mbjella me pemë dhe dru frutor banorëve të fshatit Mollas në zonën e Sulovës. Toka është pronë shtet, por prej më shumë se 20 vitesh, kjo sipërfaqe toke u është dhënë në përdorim banorëve nëpërmjet pagesës së qiras. Banorët kanë kultivuar prej vitesh pemtore të ndryshme, ullin dhe dru frutor, me të cilin ata thonë se mbajnë familjen. Por pa kohë më parë, Bashkia e Cerikut ka dërguar fadromat për të shkullur pemët frutore të banorëve pa i njoftuar më herët. 71 vite, kam punur e kam bërë murin, ishe si kam durt. Ja, me kave kam sërkur me barret. I kam bërë murin, e bërë, pse për të shkjur fmit, për tjetur. Nuk kemi një jetë të mas, sa të hambuk. Kemi vetëm se largoni nga toka, kemi 4-5 muaj, 6 muaj, rreth 6 muaj, që do vinë ta marrin. Se çfarë do bëhet nuk e dim. Lidhur me protestën e banorëve reagoi Bashkia e Cerikut, ku sipas dhënësit për mediat, Mariglen Miraka, prona që qytetarët kanë prej vitesh është e zaptuar dhe për këtë arsye Bashkia nuk do t'i dëmshpërblej. Dënimi i sipërfaqes pronë shtetërore në fjalë merret në bazë të vendimit të Këshillit Bashkiak për lirimin e të gjitha sipërfaqeve të zaptuara forcërisht në Bashkinë Cerik. Nuk ka dëshpërblim pasi Bashkia nuk ka dhënë kurrë leje për mbjellje pemës. Ata e kanë mbjellë përpara 15 vjetësh abuzivisht. Zëdhënësi i Bashkisë gjithashtu shtoi se në këtë pronë do të ndërtohet një landfill mbetjesh, projekti i ambasadës kineze në vendin tonë. Kjo pronë do të shërbejë si ambient për mbjetje teknologjike bujësore. Në shërbim të tokës së Sulovës, ky projekt midis ambasadës së Kinës dhe Bashkisë Cerik. Por pavarësisht këtij sqarimi të bashkisë, banorët pretendojnë se e kanë marrë me qira dhe kanë paguar rregullisht detyrimet ndaj këtij institucioni, që tashmë po merr pronën dhe shkatron investimin për t'i hapur rrugë një projekti të ambasadës kineze.